se një gabim i vogël kushton shumë. Unë jam zgjedhur për vitin 2026 si gruaja e vitit për teknologji për të gjitha shtetet e rajonit, për zavendësimin e importit me prodhim lokal, një potencial prej 1 miliard euro, do të sillim edhe disa investitor goxha të mëdhej. Kjo më ka ndodhur edhe mu, edhe shumë grave, cilat sot e një që janë ndërmarrëse shumë të suksesshme, pa shumë mund, edhe pa shumë përpjekje, edhe pa u djegë, që thojmë, pa i provu disa procese gjatë jetës, nuk mundesh me u kalit, as nuk mundesh me u zhvillu.